të cilin thonë, me zemër e kisha agjëru, po s'muj me nejt pa kafe, po s'muj me nejt pa ujë, po cigare, ku ta dion, i kanë disa praktika, rutina që menojnë që s'un i lëvizin. A pajtohesh me faktin që njerëz nuk mund ta ndërrojnë një shprehi? A pajtohem. Po i sfidojmë pak. Unë e di, Jo që s'pi unë e besojmë. di që ata munden. Unë e di që ata munden, por që ndonjëherë njerëzit e varin komplet jetën e tyre në diçka. Për shembull, dikush e ka panik nëse nuk e ka një tablet të cilën e konsumon me vite për një problem caktuar shëndetësor. Dhe nëse shkon dikun mysafir dhe nuk i ka ato tableta, fillon me ka panik. Do të thënë, komplet jeta e tyre varet në atë Rutin. rutin. Ose është mësu me funksionu me 5 kafe në ditë dhe thot nëse nuk i pi 5 kafe, unë s'funksionoj, ose 3, ku diun, sasi caktume të kafës. Nuk kemi lind me atë aparatin e kafës në dorës.